Barazimi 1-1 Egnat janë që përkthehet me shpërdorimin e mundësisë për të marrë fitoren e parë në kampionat për këtë sezon, ka trazuar shumë ujrat te Partizani. Trajneri Ilir Daja shprehur i gatshëm një javë më parë për t'u larguar nga bankina, por drejtuesit e klubit i kërkuan të qëndronte. Gjithsesi, ndeshja e fundit ka lëkundur edhe drejtuesit, ndërsa vetë trajneri kryeqytetas ka qenë i pezulluar për shkak të derbit me Tiranën. Daja ndërkohë nuk është i vetmi që shet i lëkundet stoli, e njëjta situatë, edhe pse më e zbeur, përflitet edhe për Bërdarit shtet Vllaznia, klub që dy ndeshjet e fundit ka pësuar humbje. Në lidhje me këto situata për Report TV, ka folur Vjeresin Sinani, golëshënuesi më i mirë historisë në Super League dhe klubin Shkodran, i cili aktualisht është trajneri ekipit U19 të Vllaznia. Po flas për Vllaznin, për Partizanin nuk po e hysh, nuk ta kanë me fol edhe nuk kam qirë me fol, Partizanin dim vetë mund të veta. Por Vllaznin do të thosha që Vllaznia ka një trajner shumë mirë. Ata drejtues të klubit e din më mirë për çdo gjë. Por unë jam i bindur që me këtë trajner Vllaznia si vitin e kaluar, si këtë vit, ka bërë ndeshje të bukura. Vllaznia është kthyer në lojrat çelmuese, Vllaznia është kthyer në lojrat e bukura për shujtë e spektatorit. Pavarësisht se humbin, asnjë nuk e kanë gjetë çfarë nga stadiumi, kanë dalë kokulur pasi një fitore me Tiranën do të thotë shumë për tifozat Shkodran. Megjithatë, unë besoj që Vllaznia ka një trajner të mirë. Pas 7 javësh kampionat, Vllaznia renditet në vendin e 4 me 9 pikë, 8 më pak se Tirana kryesuese, ndërsa Partizani ka vetëm 5 pikë dhe renditet në vendin e 8.